Nëna e lanë jetimore, mesazhi i këtij djali për 8 mars është rënqethës. Kjo është letra e një djali 30 vjeçar për nënën e tij që e la për birësim në një jetimore. Ai shkruan një mesazh që do t'ju përlotë dhe vjen si një mësim për këtë ditë. Festën e nënave. Unë, Ryan, nuk e kam njohur asnjëherë nënën time biologjike. Jam i birësuar, prandaj në çdo 8 mars, mendja ime përfshihet në një sër mendimesh rebele. Emri nënës time biologjike është Julie dhe ajo më kishte lënë një letër kur më braktisi. Nga disa detaje që më shkruante në atë letër, mund të kuptoja se ajo kishte ngelur shtatzan me mua, por nuk e donte atë shtatzani sepse mendonte që nuk ishte mjaftueshëm e pjekur për të qenë një nënë e denjë për mua. Ajo nuk donte të më avërtonte. Ndaj mendoj se gjëja më e mirë për mua ishte të më linte për birësim në një jetimore. Është viti 2019 dhe unë jam 30 vjeç. Jam shumë i lumtur që jam në jetë dhe mamaja ime nuk më abortoi. Prindërve të mi aktual, pra mamas dhe babaj tim, ju dha lajmë i hidhur se nuk mund të bëheshin prindër, por tani më kanë mua dhe ndihen tepër të lumtur. Kam dëgjuar shumë histori ku femrat i japin për adoptim fëmijët e tyre. Ndihen fajtore dhe ndonjëherë diçka e tillë shihet si një veprim prej frikacakeje. Nga ana tjetër, fëmijët e lënë për birësim ndihen tmerrsisht keq kur i njohin prindërit e tyre biologjik. Si një fëmijë tillë, mendoj se duhet të ndodhë komplete kundërta. Në përmjet adoptimit ti jep dikujt dhuratën e jetës. Unë do të doja shumë ta shihja në sy nënën që më dha jetën dhe ti thoja se sa falënderues jam ndaj saj për gjithçka. Për ta bërë këtë, më ndalon vetëm diçka. Nuk dua të dalë të kërkoj dikë që ndoshta nuk do që unë ta gjej. Ajo nuk ishte gati për t'u bërë nën kur mbeti shtatzan me mua, por shpresoj që ajo të jetë rritur dhe të ketë krijuar familjen e saj me dikë që e do. Buri i saj ndoshta nuk e di për mua. Ndoshta as fëmijët saj që janë vëllezrit dhe motrat e mia nuk e dinë që ekzistoj. Thjesht nuk dua që të shfaqem si një person i padëshiruar dhe ta vënë në siklet nënën time biologjike. Ajo më dha mua jetën dhe mendoj se gjëja më e vogël që unë mund të bëj është ta lejoj të jetoj jetën e saj. Nëse këto fjalë shpërndahen dhe nëna ime arrin t'i lexoj ato, dije se unë nuk pres asgjë prej teje. Nuk dua të bësh gjë apo të më kontaktosh. Thjesht dua të të them faleminderit për gjithçka. Shpresoj të jesh lumtur.